Dëshira çifteve për një dasmë me miqe e farefis edhe pse në kohë pandemie dhe tundimi i pronarëve të lokaleve për të shtuar fitimet në 10 raste ka qenë më i madh se frika e të dy palëve nga koronavirusi, por shkelja e protokolleve të sigurisë ka rezultuar me pasoja financiare për këta të dytët. Të paktën 40 pronar lokalesh janë gjobitur nga policia e shtetit gjatë muajve të fundit, pasi janë zënë duke zhvilluar ceremoni martesore apo mortore në ambiente të mbyllura. Burimet e dy pranë policisë saktësuan se bëhet fjalë për gjoba nga 1 milion lekë, gati 40 milion lekë të rinë në total, në zbatim të aktit normativ të 15 marsit për marrjen e masave gjatë situatës Covid. Në më shumë se 10 raste, pronarët e lokaleve nuk kanë zonë mend, pasi kanë vijuar punën me dasmat, vakita, organizime të tjera edhe pas gjobës. Pas konstatimit të përsëritjes së shkeljes, atyre ju është bllokuar aktiviteti për 6 muaj, si edhe kanë marrë gjoba nga 3 milion lekë. Sipas burimeve, totali i gjobave të prera nga policia e shtetit për pronar biznesesh apo individ që kanë neglizhuar dhe shkelur protokollet e sigurisë COVID-19 është mbi 70. A dy mësoj se numri më i larti të pabindurve për masat e sigurisë i përket kryeqytetit. Në rang zbritës pas Tiranës vijnë Lezhë, Vlora, Berati, Fieri, Dibra dhe Korça. Policia e shtetit apelon për të gjithë pronarët e lokaleve të respektojnë masat kufizuese me qëllim parandalimin e virusit.